Telenovela me fan botrore Sulejmani që flishëm i Miletit vjen sonte pas pak në Alfazar dhe Vision Plus. Po vjen Hazreti Sulejman. Sa më ka lodhur kjo orë, braqe, a, va, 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 va. Orë 12, ka va, va. Jo është djali. Va, va, va. Da të regoj undi. E, shumë për ti, zgërdi është i, da parti. Ego, ego, braqe, atë papa. Atë papa. Parta lohuni. A, da, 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 ajdo, ajdo, ajdo. Po e vala po shikë në ato pushtime, qa ka përë shkrija i me, jeti në, ha. Kera pushtu ta në Evropën. Bravo, bravo, shumë vje. Vetëm një qytetë shtetë, s'pa e pushtem në dotë, i ma dhe sull. Kushtë është kjoj qytetë shtetë, që nuk e pushtoni dotë? Ashtë Lazerati. Qashki, qashki Lazerati, ku ndodhe ju? Ky ndodhe në Arnautistan. Arnautistan? Edhe vetë Arnautin e kam problem. Nuk mund të futet ma vdi. Aru, e? Pa pra. Po mirë, a kemi atje edhe prisin e Sali Berisht Skënderbeu. Ja. Po qa? Ja, e kanë hekate. Pa pra. Si jo, hoqen? Hoqen, kanë vuj tjetër. Kushtë është tani? Ashtë Edvin Bey Hamza Kastrioti. Pa da hodhere. Pa mirë. Ashtë Sanja Dobuz Dikash se tja juj. Ashtë, e? Pa pra. Pa pse nuk thoti që nga Anglezaj? Ja, ja. Ate e Dobuz Dikash? Arnaut? Arnaut? Kë, nuk vetë datë kënë, nuk hinë datë kënë aty në Lazerata. Ja, për ashtë. Bile edhe helikopterët e Romak e kam pas problem vetë e kanë filmu, më kuptonë? A, thua. Nuk mundin me u futë. Edhe nuk u lëshuat datë Romak këta pushtoni Lazeratina. Jo, për ashtë. Jo, e. Këta që vetë zoti mbali. Ka vajtur Belja. Do zoti në vinë shdosh. Ka ardhur Hyremi. Ka ardhur Hyremi. O, qa ke që dridhe shashuar, do të ngopë në një truhive, o, e, ik, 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 nga vjede kjo tani, o, a, qërë. Hyrem! Kujdes, Bili. Do tani që vjen kjo, o, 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 mashallah, mashallah. O, iko, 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 e, mashallah. Sultanëm. A. Më thanë që ishit i mërzitur. Pa pera. Ma mori shpirti kjo. Erdha ty e shmërzitje në madhëria juaj. Qa nuk ke hequr, të gjitha mi ke hequr. Pa pera. Po, vishë tani, nuk është gosë ashtë orë tani në orë në zyrtar, në orë zyrtar vjen tjo. Ti e di që unë nuk pyes për orar zyrtar. O, jo, kjo s'kjo të gjithi ti, po per... Po mirë, le tani, nuk... Kam pun tani, kam pun. Më vonë, më vonë, më vonë. Si të dëshironi ju? A, jo, më vonë, më vonë. Avulohuni. Shiko, aty nga ora 4, bë gati vaskën. Pa tjetë. Mirë, aty, edhe ri nga kravandeja kësa radhe, ashtu, ha. Ikë për ahë, ne bivetit, haqë. Pa, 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 pa. Hajë, braqë! Ato e ka... Sultana! Pa, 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 pa. A, ha, ha. Ka ardhur Zoti Bali nga Lazerati. Kush ka ardhur? Zoti Bali nga Lazerati. Shpejt këtu! Shpejt këtu! Madhëri, ore, Boli! Isha në Lazerat, Madhëri. Ore, Boli! Bali, Lali. Bili! Bali, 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 Bali! Boli!
Bali, madhëri. Bali. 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 Si ka lavë kanë zonati? Mirë, madhëri. Mirë. Ha, më çojte. Hyra me mushk, ha, u ktheva me X5, madhëri. Olla vozë e tjera. Bravo. Le mushkin atje. Po, madhëri. Ça thuaj? Atje, madhëri, flisnin shumë për ju. Për mua, ha? Po, madhëri. Ça thoshin për mua? Thoshin se ju jeni Sulejmani Marrëdhishëm. Si e thonë? Ju jeni Sulejmani Marrëdhishëm. E kokër! E mërë me që bojo! Si udhërë, madhëri. Po, që thonë për mua në gjithë? Ata me dhanë dhe këtë për ju, madhëri. Për mua të dhanë dhe këtë. Zotit, bali, mos i shifti trupin, pa shifti trapin. Më fali. Shifti trapin, mos i shifti trupin. Oj, hala me trapi është. O, Bali. Bali, madhë. E, Bali. Bali, përra, Bali. Bali, mas. O, Bali, thashur. Pa, përra. Mas shull. Mas e përdoj. O, pëse? Mas shkakton impotencë seksuale. Mas shull. A, ta dim se që shkakton, do t'a pi boli. Me në për hyremin. Ore, pushoj, di, do t'a provoj bili. Bili, pa. Dize. Kujdesh, masiri afer. Hithe fort. Aha. Masiri afer. Dritës të si lavire. Hik. Amonohu! Brate, ajo. Të fite jërdi. Ja. Ta hoqa kokën! Ta hoqa kokën! Të fite! Bjerë këtu! Madhëri? O, ikot e fëmijë ti. Qëfar bëhet kështu? Qa bëhet? Të pak të largojmë nga ekrani fëmijët. Po, pse kuna peti qa po bëjmë? Unë ju pash në Sehir Dolap. Ose i Dolapin e hoqën ishte të qenzi, drejtor. Sehir Dolap. Sehir Dolap. Na për neve ti. Po. Ashtu, e? Qëfar bëhet kështu? E shikot që atinë. Po. Na kanë ndërguar në Nazarati e thënë që është bërë Bajdo i Vanin. Fife, knaqu. Fife, knaqu, e përra. Edhe pak. Për hatrin të orë. Brava. A ty më maj. Kur të fut piperi në bytho, që apari? Me lejen tuaj, madhëri. Largo. O, da ta pi njërë vet. Ma shull! Do ta pi. Madhëri, ma e bëhet. Ta pi! Ma shull! Ma shull! Një! Dy! Hyremi! Jo, këshu që e numërat t'ju nuk e pirune. Një! Ma shull! A, tre veta, tha, ta një zepive. Një! Mas! Të bafë të mirë! Nebi, qërë nebi! Nebi! Hebra! Nebi! Nebi, qërë! Hebi, qërë! Bravo!
Si do një? Qa është të kështë e mërë këj? Qa është të ishte këj që se pushtë të gërë? Lazarati! Antere vendim! Pa! Lazaratin e shpal qytet heroin të ashashit! Që dhe kështë unë? Lungoja! Lungoja!